shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare ka mbetur i vrarë mëngjesin e sotëm nga forcat rënea, gjatë një operacioni të kryer në Tropoj për arrestimin e tij. Pëllum Drevata, i moshës 35 vjeç, është qëlluar nga specialet pas rezistencës me armë që ai u ka bërë forcave të policisë për t'u dorëzuar. Pëllum Drevata i akuzohet për kryerjen e 4 vrasjeve të vërtetuara edhe dyshohet për disa vrasje të tjera. Në vitin 2000 i ka vrarë Gjen Mrishaj në Bajramcur. Ndërka gjykata e Tiranës në vitin 2003 ka dënuar atë me burgim të përjetshëm për veprën penale vrasje me paramendim për hakmarrje e gjakmarrje. Po në vitin 2001 i ka vrarë shtetasin Recep Gjeloshi dhe për këtë vrasje është dënuar në mungesë nga gjykata e Tropojës me 23 vjet burg. Forcat rënea të dërguara nga Tirana kanë rrethuar shtëpinë e tij. Për rreth 3 orë Drevata ka kundërshtuar punonjësit e policisë, duke i kundërpërgjigjur atyre me armë. Operacioni i konsideruar blitz është mbyllur me vrasjen e 35 vjeçarit, i cili kishte mbi vete akuzat e rënda të vrasjeve dhe një verdikt nga gjyqësori përkatësisht atë të heqjes së lirisë përjetësisht. Në të vërtetë Tropoja ka qenë zona ku për vite me radhë ishte e vështirë për policinë që të ndërhynte apo të kryente aksione. Pas kontrollit në kullën e Haklajve, ku u gjet një arsenal i konsiderueshëm armësh, ky operacion, edhe pse me bilanc një të vrarë, tregon vendosmërinë e policisë për kapjen e personave me precedent penal dhe largimin e idesë se Tropoja ishte një rreth ku policia nuk mundej të hynte.